Përshëndetje këtu nga kantieret e korridorit 8 dhe në ndërkohë disa reagime lidhur me komente interesante për projektin e hekurudhës Kuqezi Durrës Prishtinë. E para Dhurim ky projekt është prezantuar në çdo fazë të tij. Madje edhe në një mbledhje të përbashkët të dy qeverive, kur ishte në nivelin e projekt idesë. Pra nuk ka lidhje me zgjedhjet, po me fazën e re, kur konsulentët austriakë kanë përcaktuar opsionin e kalimit nga Shkodra përmes Gjakovës në Prishtinë si më të mirin. Prandaj dhe ekipi ynë i përbashkët e ka parë të udhës ta bëjë me dije edhe mbylljen e kësaj faze, sepse jeta vazhdon. E dyta Dhurim se sa do të kushtojë këtë do ta nxjerrë projekti i detajuar, i cili përsëri do të bëhet nga një ekspertizë ndërkombëtare e nivelit të lartë dhe do të aprovohet nga Fondi Evropian i Investimeve të Ballkanit Perëndimor. Por një gjë është e sigurt, që pa lek hekurudha nuk bëhet dot. Dhe a do mbarojnë, a s'do mbarojnë këto projekte, këtë fatmirësisht nuk e kanë në dorë ata që vetëm shajnë dhe tallen nga kafenetë e Tiranës apo të Prishtinës, po e kanë në dorë ata që projektojnë dhe punojnë në llogoren e të ardhmes. Erzen Rudin që të merremi vesh. Programi i hekurudhave është një pako e re dhe tërësore, të cilës i ka ardhur koha tani më dhe e cila është hapur me Tiranë Rinas Durrësin, ku puna po shkon drejt përfundimit. Por çka duhet ta dini për kulturën tuaj të punëve në këtë vend, që më duket shumë e kufizuar, dhe pastaj talleni a s'talleni, kjo është puna juaj, e drejta juaj, është fakti se vonesat e fillimit të punimeve në atë hekurudhë kanë qenë të lidhura me pozicionin ende të dobët të Shqipërisë deri para ca vitesh, kur ende nuk na merrnin shumë seriozisht. As BE-ja, as bankat e saj zhvillimore, të cilat janë burimi i financimit të pakos së hekurudhave përmes Fondit Evropian të Investimeve për Ballkanin Perëndimor. Sot është një histori tjetër. Dhe prandaj jemi në procese të avancuara me hekurudhat Durrës Hani Hotit, ku nis puna brenda këtij viti, Durrës Rrogozhinë dhe pastaj ose Rrogozhinë Pogradec dhe pastaj Durrës Rrogozhinë, hekurudha e korridorit 8 apo Durrës Fier dhe Fier Vlorë. Të gjitha këto nisin me radhë njëra pas tjetrës, po jo më vonë se në 2030-ën, të tëra janë në procese ndërtimi të ndryshme. Dhe në fillimin e dekadës tjetër, do jenë të tëra në punë dhe të dy ju do keni mundësi të shfrytëzoni edhe trenin. I dashur Eridion, çdo vepër e re publike nis nga një ëndërr. Pastaj bëhet plan. Pastaj plani bëhet projekt 3D dhe pastaj projekti 3D kthehet në vepër. Për të vërtetë mendoja që s'ka më njerëz që vazhdojnë me këtë avazin 3D, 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 se ne kemi treguar që 3D tona janë thjesht hallka e parafundit e realizimit të një ëndrre dhe e kthimit të saj në realitet. Po e paskam pasur gabim dhe shyqyr në fakt se na duhen hudhra si ti i dashur mik, për të mos pasur më shumë probleme sa duhet dhe sa mundet me syrin e keq, ndërkohë që Shqipëria 2030 po merr formë dita ditës, me shumë ëndrra, me shumë punë dhe patjetër dhe me shumë durim, se përveç të gjitha tjerave duhet dhe durim ekstra për të përballuar ty dhe shokët e tu.